Ku e kanë lanë, bre, po shallon me ti pes. Ma të lidhe që të halilec. O, Sali burri! Merhaba. O, që qini o Sali? Mirë bre Refik mirë. A një mirë thonë, djem e vllazën e. Varge vi mirë jemi. Tonë të shpia mirë, po... Po mërzitmi ka pak. Çfarë me u mërzit o Sali? Me dy ja, nuk i asi pari asi mrami. Vallahi bre, qysh me thonë. Ai djalë që e kam gurbet, po na mërzit. Edhe bile edhe gruja ka njëherë po kanë. Çka mi po? Po qyre Sali, ti po mërzitesh që e kije. Unë po mërzitna që s'e kam hiç. A pe sheh që rahat s'ka kërkun. E shyqyr që e kije, është që atje ku është. E ishalla është nësh. Jo, ishalla, ishalla mirë, po thu ti të lumë goja, po ka një pe që ka një letër. Po më, mallzomi shumë edhe, por mallomi, s'pe di ça me thonë. Jo, bre, jo, Sali, s'duhet ashtu gajret, a shyqyr, me dy jase, plot ka që janë jashtë vëlloj, se s'ka me i ka que, na, na i dim të sene, po. E, më mërë, Refik. Them drejtën, ja kom çu një telegram djalit. Kom thonë m'u kthy. Se edhe koha e martesës, du me ja gjetë një nusë, një robë të mirë, me shti n'shpi. Ishalla Sali veç, ja gjoni naj rob të hajrit, e rahatuhen, e ju pilqesh një ta që shtojnë. Wallahi mirë të thonë, e të lumë goja për këto fjalë që thu. Po kam me lypë me gjetë, ishalla gjoj një rob të mirë. Po lypne jo Sali, lypne vëllai, po ishalla veç bini një rob të mirë, se duhet me këqyrë katuni i madhe, besa kallabllak i madhe, gjonë bre, gjonë, lypni. Unë kam me qitë haber, po ku janë kismet? Hajde se po shka... Ishalla veç qysh e hajrë. Hajde me të mira. Hajde. Hajde Allahin hajrë. Vëllai në të njeri duhet me dalë në shehër. Se më me dalë shehër? Pa i vëllai, me ble do të isha të reja se pasha Zotin, jam bo bajat me qito bre. E grua, je në terezi ti ju. Po vëllai, bash në terezi. Po çfarë të isha mërë për veti? Po e për kanë? Mori gru. Në dhe me këshy, me këshy një rob me apro djalit. Ti tesha në të bli. Po një të njeri se djali sa kërka, djali e jashtë. Po një pse jashtë, e djali vjen. Po një vjen, kur të vjen. Po para do ditë vëza te ka me Refikin. E? Edhe ja përmena. Ça i përmene? Tha që e kam djalin, du me gjetë një rob. Ai neti pak si ftoft, tha këshyrë se ka katon, tha ka plot e si diçka. Qa ke bo? Ja përmena për djalin, më një rob me gjetë. Po ti jo ti njeri djali kërkon more s'është? Po jo, po i veti more, po ja shkruaj në një telegram, dal sherr, ja shkruaj një telegram. Më thash vallai të thonë për çata me dal sherr, ja shkruaj një telegram, ti kanë aty me tesha po. Po ju vëllojnë me shkru telegram mirë i shkon se ty be boll malli m'ka marr për ta. Po unë e di që e mërzit e gru. Po çata më ti tesha me bleti boll tesha ki. Po ti vëllojnë në tybin e pa qa bu men me gjetë nuse. Po pse mori djali për martesë është? Po një të djali për martesë. Edhe ta gjetë dorën nusja. Jo, po, mirë. E, për që të mirë e ki, valla. E, peshe. Po, ty, Unë që të jam menova, vallaj, dhe, a ditë u menova, edhe s'disha qysh me fol me ty, po shyqyr që hungje edhe ja nisi ma biti. Ja, po tash pas kem arsye ma shumë me dalë shehër. Mori ju për veti? Po i vëllojnë edhe për veti, pse ja? A një deo ti njeri mirë, boll. Një udhë dhe dy punë. Vallaj, be grue, s'ko ke mirë. A një beti njeri qysh thu, shte ja bojmë? Hajtë se me ty njeri s'ë mirët vesht. Qu, banu hazër edhe hajtë dalë me shehër, hec. O, zot, zot. Ua, bo, bre, ko ke çu herët, më në bo. Hajde, mirë mëngjes, a mirë dita, qysh me të thonë. Biri jem, njerëzit çohen herët, gjallnojnë, punojnë. Çka o kjo puna juve? Kush do t'jape me hongër, me pi, me? Po, bre, bo, pse herët, o, bre, la, se sabahi. Jo, bre, saati o bo 12 tu shku për një. A, për pas ka 13. shku? A, Po, kush të manë gjallë ti kështu? Mirë, bre, bo, po munohna, bre, edhe unë munohna, bo, sa mujtë që tash me temën, pikëshyri gjanë që aty, e, sene. Për me me gjallë, me punu e me gjallnu, do të më qu në herët mëngjes, në mëngjes danë di në fokë. A, bre, bo, pse ka kalu ajo kohë, bre, bo, leje, pas. Jo, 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 gjalem, nuk ka kalu, po do të me gjallnu, do të me punu, se dhe ti nesër martohesh, krijon familje, edhe do të me i majt ato që që i ka hije njerëzimit. Po martesa ka vakt, bre, bo, hajde, bre, se z- sa gale, martona edhe ma nej, tash peshty edhe naj ditë edhe naj vjeta, sa loj dhi, bre, bo, ku mu martu Jo, për tash. jo, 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 para thëshin kohën atë më të hershme, deri 25 vjet djali mu martu, mas 25 vjet e thëshin nuk, nuk është jaf për, as për punë, as për familje, as për kurgjo, po ti ke bo 28 vjet, gati 30, gjalem, të lutna. Po bre, po, po s'po di bre, një herë jam tu menu edhe unë e din, s'di qysh me ja bon vallaj, se kogja, ku menu ba për martesë, po edhe unë ku menu, po tash nuk e di kur, a din se nuk më ka ardhë alo ajo, aj vullneti për mu martua ba, të këshyri edhe pak, nashti. Koha i ka ardhë, shka të vanot ma tep, ma shumë është, nuk o mirë. Nuk o E di, mirë. Bre, bo, e di që nuk o mirë, po tash, qështu të na trit jena, se unë i kam edhe shok pa martu, krejt beqaro, bo, balo se janë martu ata. O, gjalem, mos i nga halkin, mos këshir halkin, halkin në shpitane nuk së të vinë me, me të urdhnue, po ti urdhnue familjen tonë, veten, ndëgjoj babën, ndëgjoj nanën, se baba e nana prind nuk kanë qef me të po, me të po të enë së kaqer. Ja, po, qashtu, o, bo, qashtu. Unë e shkova deri te Hajrizi, bo, pse më ka thirrë pe pramit. Po, po, ani, shko kalo Po, shkoj. mirë, veç ta kesh në men këta, unë kam qef me të martu sa, sa je në moshë tre, nuk, nuk e bo kogja vetë më loja, po, kam qef me të po martu më sa ma frikë. Ani, bo, shkova unë deri te Hajde, Hajrizi një herë, hajde. hajde. Oj, bi. Pa hajde që ka, hajde. Falë, bab. Bi. Do më se t'ja ka nisë po sillën e po vetën e besa dhe voktin e kije. Po, Kallzoj ti bobës mos ke fol me naj kana, je besatu me naj kana, te dim ku jem, tek jem, se ty bën pa dia çka më ju thonë. O bab, jo, unë s'kum fol me kërkon. Atë veç ju dini. Qyre, morë mos të vjen, as mos të vjen keq që kona i sen kallzam ma mirë me, me ku. Te dim, qa me bo, kah m'ja mojt, qysh m'ja bo. Jo, jo, bab, unë me kërkon s'jum besatu, as s'kum fol me kërkonin. Ti e din qysh ja ban. E, Ama, bab, është mirë mos mu gut një hera. Unë jam hala e re. Edhe herët është nashta. Po bre bi, po e re je, po voktin e kije. Det po ecin, po bohen jave, muje, vjete, sa hëra po shkujnë. Po këshyrëm, e këshyrëm. Ja bojmë dhe qysh kësaj pune. Dhe në kësmet. A ke përvlu çaj? Po, e kom përvlu, bab. Hajtë si t'ja boves një çaj se ti. Qemi një herë. Bo, tu ka tjetë Refik. Tu ka tjetë Sadri. Qysh je Refik? Mirë be Sadri. Hajni mirë, hajni shnosh krejt. Na jem, shnosh jem. A i ke familjen e gjithë. Krejt na jem, shnosh jem. Niva se e ke një vajzë për martesë. Po, po, e kam Sadri, po, din kësmet, s'i ka ardhë vakti hala. Edhe unë e kam një djalë për martesë, o Refik. Po deri në kismet. Ishalla i del kësmeti o Sadri. Po. Po vallohe, në kohë sot e tu bo shtirë, edhe kësmeti e do venin e mirë. Po, fakt e vërtet është ashtu. Po, Problema me dhonë gjithkun. Problem. Po, po, ashtu, ashtu është, po ishalla, ja gjejnë venin e mirë. Ishalla edhe ti. Faleminderit. Dhe bo qysh jeni? Mirë vallaj Refik, mirë. A jeni mirë thonë? Tonë vallaj shnosh mirë. Djem e vllazën. Po mirë, po ti qysh je? Ty be Ai mirë. Qështu? Me krejt mirë. Mirë be nam, po Sheqer, sheqer, sheqer. Oj bi, bine e bre kaj çaj që atje. Po qa po bënja, qa po vynja, ka po gjinja. Vallahi kurgjo, qëtë qështu. Punë të pleqve. Qa me bo? A ti dema e i mirë? Mirë, bëjë në bosit, mirë. Mm, po, shaj, që është. Me rrej çaj që atë demush. Jo, jo rritë në jera. Faleminderit. Po, po del në ikuna, po shkon në ikuna. Vallahi që qështu Refik, dikun, dikun. Refik. Hajde demush. A ke çka jote që ajo bre? Po, po, çika, çika jam. Po e pasha zotin mirë boll që e posh. Sa një morë edhe me punë të i këtu. Hajde kuft. Vallahi mu më ka çu Rifati te te te. Rifati? Për çka Rifati o demush? Vallahi për që çikën tonë e bre më ka çu mëset. Për djalin e vet. Rifati? Po. I Mustafoviqa? Po, vet aj. Jo, pasha zotin demush. Me gjithë respektin për ty, ty në era të rritë që e ordhë, po nuk moj. Nuk moj e bëj kabull për me Rifatin. Vallahi Refik, aj mu më ka bo amanet gji edhe erdha, e ti din, edhe ti din punët e tua ma mirë, po mu e më ka çu, ti din tash Refik. Ja, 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 për Rifatin s'kam rëb. Ani Refik. Bile, po të kallëzoj që të, nuk kam qa kujtuar na heq, që të po të kallëzoj që shtojnë rëk të livodhit që nuk e bëj kabull për mik, Rifatin ja, mos shi kusur, ti mirë se ke ardhë, e faleminderit shumë, rrim sa të dush. Refik ti mu ma bon hallall, ma bon hallall që kesh teri këto me qato fjalë të atij, e mu ma e pizën se unë po çona e ti din. Pizën pizën e rrim sa të dush të najt jem. Ja vallahi kum do punë, pa kry hala. Më kanë shti gjemt me punu diçka bre. E thash, të shkoj. O, di. O, të nga tjeta, Sali. Po, qysh je, be. Vallahi, mirë, Po, Sali. Mirë, bre, mirë. Go, bre, pasha Allahin. Po qiellit kum lyp e për tokë e gjeta. Hajde Ali koft. Po, du me ta dhonë një lajm të mirë. O, çfarë lajmi be, hajde Ali koft. Fal ma se ma kupe zemrën ma kupe. Fal o bor, fal. Thuje. Ngo, ngo se ti Refikin e ki dost. E du me çu rixhaxhia, qysh p'e thojmë sit bre? Vallahi, Refikin ka gjë shoqe kom. E, me ja lyp çikën për djalë. Hajde Ali koft. Po qa ta de? Për hajrë se për sherr nuk që kur mu. Po mirë Sali, po a po më kallzon ti mue djalin, ku e ki? He, more. A u kthy, a? Djalin gurbet be dim. Po i kum thonë, ja kum shkru një telegram, me ardhë se edhe shoqja po mërzitet e, mu kthy, po nja 7 muj vjen. Qyre, Sali, Mërzitet gruja krejt sen ato p'i di edhe une, po ishalla djali kthehet. Unë me shku po shkoj, e ishalla e kry bre mirë qatë punë, e ishalla hajr është për të dy palët. Ishalla mër dem veç nëse ma sot qëtë punë. Vallohi ma gëzon gjokin. Ishalla me emër të Zotit e bojmë e krym e qysh është mas mirë të Ishalla, kryet. hajde, Hajde, Allahun, valla. Hajde mirë meç. Hajde. Oj bi. Le që ato sene, që atje hajde qiko. Hajde që te baba. Erdha, po. Nga. Unë para një dy dite, u zateta me Hazirin që atje, edhe bënëm një farë muhabeti. Unë ata i në gjë, si shpi më pëlqen, janë shpi e madhe, e bajagi u nxe puna se për djalaj klepke. A pet me së muhabet o baba? Pa të thash prit se ka kohë. Qysh bre prit se ka kohë? O bab, jam shumë e re, edhe me s'u merr në qafë. Që je be të thonë? More vaktin e kije, mësit s'po, s'po ma lëshojnë derën sahat e dakik. Dikun do të me vendus. Pa hajt be bab se bohet, bohet, krejt bohen, veç një herë jo. Qysh be një herë jo? Ka kohë hala, për mu ka kohë hala. Që je more të thonë? Unë e dikun që të ditë kam e vendus, veç po të kallzoj. Po veç mos u ngut be bab, prit. Nuk jam ka ngutna. Vaktin e kije duhet më rahatue. Secili n'shpi t'vet, në vakt vet. Ani bab, ani, ti bë çka dush, veç dije që je tu marrë në qafë. Qysh be po du me të marrë në qafë? Po cili babë e merr bijën e vet në qafë, bre? Unë po kqyri me të rahatu. Qyre që po të them? As një zo s'du me tani. Lema këtë punë mu unë e di çka bëj. Qysh m'i kallzu Selmanit? Jo, ve la, kush, çka po kërset kështu bre, diçka? Eu? E, jo, krejt. Po në moro gjalem. O, o, më mërë pa që bo. A u lodhe? Ja, farë, ja, me qëto qera mi dhe qëto. Po hajde qëno, se kam një dy tri fjalë. Po, po, që, që që erdha, po. E, e, o, bre, qëto thera do të mi pastru. Po, po. Ku ke o, bo, psat? Kesh dhe do shokë që atje, Ha, e him muhabet te Farushi, ja lipëm vajzën për ti. Që bo, ja ke lyp Farushit që i kam për mu. Po ja kom lipo, gjalem se i ke bon do vet, i ke bon 30 vjet gati. Po, po, bu në thash mëra atë ditë që të na ka dalë bërë se ka vakt, pse s'di pse e gut mëre po, ti kështu. Baba nuk gutet kur, edhe në jamenën, unë du me të martu. Po, pret edhe pak mëre bob në të ka përcen edhe një farë vakti se ka vakt martesa. Bol kem prit, bol kem prit, bol kem prit, tashti ke hinë rend burrnis, burrav, edhe kem vendos me të martu. Ai, ha, po leja baba dahile, shko kthej atë fjalë ku e ke çu po Jo, kur hiq, mos u ban magar, ne kem vendos me të martu edhe pik. Po dhe gjithë qështu të vendos baballarët ju na morët në qafë neve, qështu ju na keni hypë në kry edhe na keni marrë në qafë. Gjithë hanë e dan me shekuj e me shekuj mër babë. Unë këtu vendosi, edhe pik, qupi këtu. Oj gru. Ka dalë atë njeri. E kum qu mësit. Kuj? Për djalin. Kuj? E kujna. Refikin. A bash Refikit a? Po pse be gru bash Refikit, po çka pse bash Refikit? Po bash Refiki është shpi e madhe. Edhe çikën e ka të mirë, e du mi zonë djalit nuse. Po ti njeri qysh do mi zonë djalit nuse, djali kërka? Po qysh be grue kërka? Po për të bash për qata be grue, mi zonë nuse e m'ja çu një telegram e mu kthy, e ma në shpi, se aj e di që mund me na i pru në i tujë këto. Po, po, ti njeri, po, ti djalin e bjen, edhe rejën e morëm. Po ku do me çu ti njeri? Ku ka me çu në shpi, moj grue, ku ka me çu? Po vëllojnë qysh në shpi se s'kena ven. Duhet shtroje, mloje, besa tesha, e dokate. Me çka o ti njeri? O, moj grue, se ti, e di që e gru, ti i ki flokët e gata me të shkurta. Në çka po të tham, edhe ajo bëhet, edhe nusja vjen, edhe shpia ka më maru, krejt kena mi ndreq. Po veç për qata që vere djalin shpi, se je mërzit ti, je mërzit une. Vallahin po. E po, çka po do pra te? Sytë mu kanë qërru me po. Jo, kena ven, jo s'kena ven. Shpia e madhe është e Refikit. Me bo me mor atë çikën ati. Vallahi, billahi, na rahatohemi. Jo na rahatohem, mu rahatu po. E pa peshe. Veç vallahi ka me na kesh një katun, se s'kena ven. Moj grue, ty s'kanë interesi aj gru, a je ti në veti ajo? Po ka i ketë mërë kanë më bo? Unë e gru, me ty su pa furi, po darë të shti, gjonë që atin në ose vallahi me ty, vesh mendoj me m'dalë. Hec! Hej me det për mu. Hej me det për mu. O, dem të nga tjeta. O, të nga tjeta Ramiz. A je qyshi? A je mira, qyshia. Me familje vetë. A je me mirë Ramiz. Pse bre këtë kulëm kaq të vacër rapesh, pse ti e vacër edhe kulmin e Jo, vacër? qash më ka falë lumi zot mu. E, po mirë që të zatejta Ramiz. Shumë mirë u bon që të zatejta. He, more dim, ka gjama si s'pas na po. Po mi bre në mazes, a se pati në gjykim qaj bre, shkem e pim në gjykim qaj, moti s'pas na po. Po bre, po Ramiz, po u bo mirë që zatetëm, se Shkojmë bashkë te te Refiki, më ka çue Salihi. Hajde Rikut, hajrullë. Vallahi tha shko bre tha, si mëse si rexhaxhi që po thojnë, e tha shko lypja tha çikën për djalë. Ka dalë bre burrë, unë se e di, djali s'i ka ardhë hala ati qysh. Se e di unë djali s'i ka ardhë hala, e ti do me shku me lypë. Edhe unë e di, më kallzoi krejt, po më premtoi, ai më tha se djali shumë frikë ka mu kthy. E na të pe kryjmë ato të amanetin që shna i ka dhonë ai, apo vjen ti me mue? Jo, po shkojmë, po. Po djali s'i ka ardhë hala. Vallai Ramiz ti mirë e kije, shumë fjalë me ven je tu folën. Po na me shku shkojmë se ai fjalë më dha mua që ka me u kthy djali me, me kohë. Po, a? Po. Po dim, ngova ti që tasht. Po na, me shku po shkojmë, e po vi. Po me bo, djali që që s'ka ardhë. Ku po jesë na që po im dorëzan. Vallahi, me bo mos mi ardhë. Po na me shku po shkojmë. E ishalla i vjen bre. Ishalla. Hajde. Hajde. Hajde dhe mosh, jepja, se këgja, këgja shpesh po të bje me orë kënej. Po vëllai Refik, qashtu është, çka po thu ti, shumë e vërtet. Po neve na ka çue Salihi mëset për djalin e tij me ta lyp çikën, bile që edhe Ramizi o i spot që bash na ka çu. Salihi. Ah, Salihi. Po. Për djalë. Po. Një djalë jashtë që e ka. Po. Që, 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 vallahi. Salihi bre nuk a burrë i keq. A Ramiz? Qyre Refiko, mos e zgat hiq, po kryje që këtë punë. Ja, qyre, Ramiz, ndemosh. Mi jep një një tri dit me nërna, unë e sot as nuk po e thom po, as jo. Po mrena qëtyne 2-3 dite, jav dhon një xhevap. Ani Refik, ti din, po vallahi mirë të kish ra. Na shtëpi një edhe ti vetë. Jo, jo, unë, unë s'po jau këputi, nuk jam kundër, po nuk po muj me herë me vendos, 2-3 dit. Salin besoj që e njeh. Po, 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 po. Edhe mos e zgat. Sali është shpianik. Eh. Po, po. Pe njofsh edhe pe dishi se kush është. Edhe besa po edhe mos e zgat. Kurrë s'nalet. Bën për me kaj po, qashtu për një, 2-3 dit, ja çoj një xhevap. Ani Refik, na po qohmi, po shkojmë, e ti mas një, 2-3 dite, na thirr vet, e na kthejmë apet ka Po, ti, po, po, po. e me na fol, Qysh koftë hajrë. izën na jep. Inshallah hajrë. Sa të dënë rrim. Po ku ja, Ja vallahi, base, edhe jena plake, s'un po rrim bash rahat, bre. Hajde, me Që të mira. qështu? O, hajde, hajde! O, e zoti i shpijës! O, hajde, hajde! O, hajde, burrë në burrë! O, hajde, burrë në burrë, hajde! Hajde, e pjani. Kof mirë! E mirë e ju gjithë, bujrën. Kof mirë, o Saliu. O, mirë se keni ardhë. E, u plakëm, bre. A be kanë keni duan? Ja të rrit nera, falënderes se për udhë. Të rrit nera. Falënderes. Sale. Fol be burrë. Na pi te Refiki jemi të ardhë te ti, për qatë punën që na çove. Edhe besa, fjalë të mira, na ka dhonë edhe atëherë që u takum edhe që taj, po është pak në pytje te djali bre burrë. Sale. Fol. Hyna. Boklina. Ti si ishte mirru vesh me djalin. Se e besa fjalë të mira shumë na tha po dyqysh u prek. Djalin të shpi ju. Mirru vesh burrë me djalin. E si Po, dhe këtë punë. Pasha Allahin, që po i thënë, pasha Po. Allahin. Po një shtet, 7-8 muj ditë vjen djali. Se e qysh me ta dhon ty çikën, kur djalin se kin shpi. Po vjen bre burrë, vjen. Inshallah. Vallohi, Sale, pak edhe ftyra ju, ju zbeh kur i kallzum që djali hala s'ka. Po. Që aty on pak problemi që djalin duhesh me pru në shpi. Se fjalët nuk janë keq. Ai që aty, që aty u pre. Kur i tham që se ka djalin, që tash ti, ti, se dhe këtë punë, o birë, po i diçka. Më i kom qu bre, burrë, i kom qu në telegram i kom qu për me ardhë. Tash e ka marrë telegramin, a se ka marrë nuk pe di be burrë. Ai duhet me ardhë, te i kom kallzu, që duhet me ardhë në shpi. Sa mërzit nona, je mërzit krejt. Ai duhet me ardhë. Jo, e ti mirë ke bon që ke kallzu krejt, e tash edhe na po këshyrmi, tani shkojmë apet, po si të na vjen, si të vjen djali valloj, me na emru me njerë, me na kallzu që djali të ka në shpi. A Valla, bon? valla be dim ngo çka po tham. A di që të vjen djali. Besa të koftë, që kam e të kallzu. Sali, jo, unë të thash edhe parzët. Ai me këput punën se ka këput, fjalët janë të mira. Po ti këshyr mirru vesh me djalin se puna qëtë edhe neve, kërkon heq. O Ramis, Fal, Sali. mirë i të thonë ti. Këtë punë kam e kry unë me djalin të. Unë edhe parzët të thash, besa ju koftë, a di që të vjen e djali. Po. Unë kam ju bo haberi juve, edhe demës, edhe ty. Po, bofshi hajr, e kom të një lumshin që keni shku, bare për hajr e keni bo këtë punë. Ani, Faleminderit. ani, ne t'jetë qështu, e neve me na e dhon izën, se na kemi do punë të qera halo, e inshallah qashtu bohet, qysh po thu. Destur, Hajde, izën. destur. Hajde, inshallah. Hajde, opa. Hajde, me të mirë, hajde. Hajde për të mirë. E shi që zateka dim. Po? Po ta e farë punë, një farë, se ti kogja e ki në gjak të farë punë, shto më sitni. Po hajde Aliko. Hajrë pash, unë kam një djalë për martesë, kogja do veti ka bo. Po shyqyr që ki. Shyqyr bofsh, e kum ni që të hecin këto punë i ki për dore, e po ta qef me qumë si dikun. Po e vallahi, po të kallzoj që më hecin, mirë është, i bashkoj qështu, po i po të kallzoj drejt, gjek është te Refiki, që aty, se ja ka lyp çikën për djalë, Salihi. E gjem konë te Refiki. Po bre, dem po, Refiki nuk o burrë i mirë. He? Nuk o, edhe, Me ma dhonë vetë, unë s'e kisha marrë. Se çka të ka bo, bu? Pa i nuk o puna çka të ka bo, po goja qet mjalë, goja qet idht. Pa i s'do të me mi ngu ato, nëse të ka bo diçka kallzo, burrë, mos i ngati ato çka thojnë hallki për tonë shembull, se vallahi nëse s'po di. Po bre dembe, nuk është puna vetëm diçka, po ai do punë jo fort mira, nuk i ka në rregull, se thojnë goja të afron, goja të largon. Ki ka bo do punë kogja, për mu nuk është i përshtatshëm ma shkurt. Sadri, qyre nuk o mirë qato fjale, qato me jasien, e ishalla ju e gjoni një Gun që shtojnë ples të përbashkët e pajtohe e nresh një punë të jugve, e unë e besa nuk di çka të thom ma shumë për këtë punë. Po be dem, po i dim ne punët e tona, po mos më harro për qëtë si të mundësh për qëtë si të porosita. Ani, qëtë punë, këshyri unë, hajde për të Hajde, hajde. Qa je tu bo ti njeri? Që kam tu bo? Po dhe qa je tu bo? Jam tu kqyr me ndreq qëta. Qa u bo qajo puna nusës? Po ka darë. Këgja do ditë shkun. Po, la be s'ka orë pësi ti ku gjo me në thonë. Pa një të ti vish një heri dhe e zorë më shtinë në ciklet tash kërka. As djali kërka. A e ke qu telegramin? Po e kina qu për telegramin e grupin, na ishte të prit më ardhë. Pa vëllojnë ajna të prit me ardhë që sa ko shkaj o, o, o ti njeri. Une, une, su me zorë me, me shti pësi me shku apet. Mi kom thonë që vishem të prit apet, me pëthu. Po dhe po. Po i vëlloj që ata ty me dhonë, me dhonë rob kurrja. Djali këtu sa, ata e din, kurrën e kurrës kanë me ta dhonë. Pse më i gëre fol kështu? Po jam tu prit demën. Vesh haberi kur të ma bere. Edhe i kum kallzu. A di që të vere djali, se edhe kam i kallzu atina. Vallahi në të njeri, ndash Hasani, ndash Dema, ndash Hyseni, se ty i besen s'ka kjo punë. Kush janë këto i gru? Pa llafi po bje ti njeri. Më gru, unë e Demën edhe Ramizin i njoh. Hasani, Hyseni, ma, ma ke përzit që tash ti. Po llafi po bje ti njeri me përmend emna qashtu. He, më i gru, be llafi po bje, po le çfarë llafi po shallojnë se ato kanë me pru një haber. Ke që shë kanë me pru haberin. Vallahi mu më ka, hy, më ka hupi mydi krejt. Se më i grue, vesh ka e keqja. Pa i vallahi që me bo ta shkun dhe dit. Vesh... Prete, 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 o, prete. Më i grue që, o, do më i menët, vesh kërë më resel. Po thuj mëre mirë një herë, e gojën e të thuje amël për një herë. Po ishalla be ti njeri bëhet mirë, po. Shyqyr be që një herë e thove ishalla. Se, jo, s'ka mi myt, jo, ka mi myt, shka kjo punë? Mas pari ishalla vjet djali. E, që ta, E ta në i bon ta në tjerat. Qysh ja ke nis kësaj pune pa kon djali kërka? Po vjen më i grue, vjen. Po kur vjen, që një muj shkaj? Po i grue, po s'ka më ballan po i grue, që ashtu vjen me pa por vene. Hajde bre mo bre, hajde Po shka i more tu bo ti këtu? Që më Çka je tu bo këtu? Erdha me të pa, moj, se që sa ditë që e dalun e prit, prit, që tri ditë jem të dalë të vendi O, aty. hec se baba me bu me na po. Hec, hec ti shko. Po, një mëre për pak, jo më ardhë veç me të pa, që baba. O, s'ki çka më sheh se baba më ka dhonë tjetër kon. Shka? Baba të ka dhonë tjetër kon? Oh. Qysh moj baba të ka dhonë tjetër kon? Aj të, aj, aj të di çka i të folë, moj O, e që... unë s'kam çka bëj, po ti hec, se s'u dol me na po. Ah. Po qysh i lanë fjalët, moj? A din moj qysh i kena lanë fjalët unë e të qysh, po më thu baba të ka E dhonë ku është faji jem këtu? Unë s'kam faj. Hec se baba veç çka s'ka dalë. O, Sadriu! O, hajde bujrën! Hajde jepja që të hec, hec. Merhabo. A je qyshi? Mirë, si e ku je? Që ti be gjallë, mirë. O, Sadri, Oj, unë edhe me punë dishka me të kallëzu. fol Ramiz? Djalin tënë e pash me çikën e Refikit. Tash ti ti mu sa më beson, e pash me çikën e Refikit, djalin tënë. Mos unë merë në qafë shoq, a do sllarë jem konë edhe jem, O, a mo pasha, që tohat, që to s'ti pranoj, Sadria, unë e pasha një zët, me sy të me e kum pa burrë. gabim e ki se s'mund me konë që ashtu, na shoqni do sllarë jesmi edhe do të jesmi, po E di, Sadria, shumë mirë e di. me që të fjalë mos u merë, shoq, do sllarë, do sllarë kem qenë edhe rujmë do slikin, po që to s'ti pranoj, Që ashtu, shumë e ven e ki. Po, unë apet po të tham. Ndesh beso, e ndesh mos beso, aja puna jote është. Lutna me këto mo- muhabete mos u merë, se këto janë fjalë grash, Unë e po të o burr me të kallëzu, a jam vllafet grave, atë burrave, unë e po të me detyr me të kallëzu. Mirë meq, unë e hecë. Hajt, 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 miru pashmi. Ah, moj nanë. Kishe konë gjallë e me të pas nga të vetit. Me ma ndihmu pak. Baba ka vendos me më dhanë dikun. E une nuk e di hiç ku. Po, unë jam besatu veç me Selvanin. Hajde. Bi, unë e kom vendos, Qa vendose o babë? të kom dhonë për djallën e Salihit. Oh, ku ku për mu. Më pas ke marrë në qafë, o babë. Qysh mërë më pas ke marrë në qafë? Unë e të mënu me të rahatu. Kjo punë o kry, ka marrë fën. Oh, ku ku për mu shkam pas ka që. Ku ka të sa të dush. Unë haberin e kom qu. U kry kjo punë.